Një nga misteret më të mëdha që ka shoqëruar karrierën e legjendës. Mund ta hapni kur unë të mos jem më mes jush. Çfarë ka në dollapin e Pele të mbyllur 40 vite më parë tek Santos? Bota e futbolit i ka dhënë lam të mirën këto ditë një prej legjendave më të mëdha të këtij sporti, brazilianit Pele. Ky fundit ka lënë një trashëgimi të jashtëzakonshme në futbollin botëror, duke u cilësuar shpeshherë si themeluesi i futbollit modern. Por për këtë një trashëgiminie me spektakël dhe gola, të shumë të shënuar, ai ka lënë edhe një kujtim të pazakont, në ato që është misteri më i madh që shoqëron karrierën e tij, të ruajtur me shumë fanatizëm. Bëhet fjala për dollapin e tij në dhomat e zhveshjes të Santos, i cili është i mbyllur dhe i paprekur që nga dita kur legjenda i dha lam të mirën klubit. Askush nuk e ka zënë vendin që ishte i Pele në dhomat e zhveshjes të Santos. Ka atje një dollap që është i mbyllur që kur luajti për herë të fundit në këtë klub. Ai ka vendosur disa gjëra aty brenda, e mbylli dhe tha: "Mund të hapni kur unë të mos jem më mes jush." Ka shpjeguar Gustavo Leal për misterin që shoqëron dollapin e Pele për mbajtjen e tij. Nuk dihet nëse Santos do të vendos të hapë më në fund të dollap të famshëm, por nëse do të vazhdoj të ruaj një nga misteret e mëdha që ka shoqëruar karrierën e Pele me këtë dollap, i cili është kthyer në një objekt kulti në klubin brazilian.